Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Vazhdojmë me ushtrimet ku kemi mbet. Ushtrimi i radhës, ushtrimi 2, thot iqra il qit'a, lexoje pjesën e leximit, wa ajib anil as'ila, pastaj përgjigju pyetjeve. Mirë thot dhahaba Malikun ila al-madrasati al-yawma wa hararatuhu murtafi'atun. Dhahaba Malikun ila al-madrasati al-yawma, Maliku shkoi në shkollë sot wa hararatuhu murtafi'atun dhe temperatura e tij ishte e ngritur e lartë. Talabat minhu ummuhu an yabqa fi al-bayti hadha al-yawm. Talabat minhu, kërkoi prej tij, ummuhu, nëna e tij, an yabqa fi al-bayti, që të qëndrojë në shtëpi, hadha al-yawm, në këtë ditë, pra sot. Qala laha, ai i tha asaj, uridu an adhhaba wa adrusa. Uridu, dëshiroj, an adhhaba, të shkoj, wa adrusa, dhe të mësoj në shkollë. Dakhala Malikun il-fasla wa jalasa ala al-kursiyyi wa huwa maridun. Dakhala Malikun il-fasla. Maliku hyri në klasë wa jalasa ala al-kursiyyi dhe u ul në karrige wa huwa maridun duke qenë i sëmur. Thumma saqata ala al-ardi min shiddati al-maradi. Thumma saqata ala al-ard. Pastaj ra në tokë, ra në tokë min shiddati al-maradi nga smundja apo vështirësia e smundjes. Talaba al-muallimu al-is'afa li musa'adati Malikin. Talaba al-muallimu al-is'afa. Mësuesi kërkoi të vinte vetura makina ambulancës li musa'adati Malikin për të ndihmuar Malikut. A'tahu ad-dawa'a fi al-madrasati wa lam yadhhab bihi ila al-mustashfa. Ja dha ilaçet në shkollë dhe nuk e çuan në spital. Talaba minhu an yabqa fi as-sariri thalathata ayyam. Kërkoi prej tij që të qëndrojë në shtrat fi as-sariri thalathata ayamin 3 ditë. Baqiya Malikun fi al-bayt thalathata ayyam. Maliku qëndroi në shtëpi 3 ditë. Thumma jaa fi ila al-madrasati fi al-yawm ar-rabi'i. Pastaj erdhi në shkollë në ditën e katërt. Hajde Sala. ذهب مالك إلى المدرسة اليوم وحرارته مرتفعة. Maliku shkoi në shkollë sot dhe temperatura e tij ishte e lartë. طلبت منه أمه أن يبقى في البيت هذا اليوم. Kërkoi nga që t'i tregoj nënës së tij që të qëndroj në shtëpi. Qala laha, ai tha, uridu an adhhaba wa adrusa. Dëshiroj të shkoj dhe të mësoj. Dakhala Malikun al-fasla wa jalasa ala al-kursiyyi. Maliku u ul në karri, jo. Maliku shkoi dhe hyri në klasë. Po hyri në klasë dhe u ul në karrik, wa huwa maridun, duke qenë i sëmur. Thumma saqata ala al-ardi min shiddati al-maradi, dhe u rrëzua në tokë për shkak të sëmundjes. Po vështirësisë së sëmundjes, shidde, po të vështirësinë. Vështirësisë së sëmundjes. Talaba al-muallimu al-israfa li musa'adati Malikin. Mësuesi kërkoi ambulancën që të ndihmonte Malikut. A'tahu ad-dawa'a fi al-madrasati wa lam yadhhab bihi ila al-mustashfa. Atij i dhanë ilaçet në shkollë dhe nuk shkoi në spital. Talaba minhu an yabqa fi as-sariri thalathata ayamin. Ai u kërkua që të rrinte në shtrat 3 ditë. Baqiya Malikun fi al-bayti thalathata ayamin. Maliku qëndroi në shtëpi për 3 ditë. Thumma jaa ila al-madrasati fi al-yawm ar-rabi'. Dhe doli në shkollë në ditën e katërt. Ashtu. Hajde, kush tjetër? Apo? Po. ذهب مالك إلى المدرسة اليوم وحرارته مرتفعة. Maliku shkoi në shkollë Sot. sot dhe ishte dhe temperatura e tij ishte më e lartë. طلبت منه أمه أن يبقى في البيت هذا اليوم. Nëna e tij Kërkoi prej tij. Kërkoi që të rrinte në shtëpi për sot. قال لها ai tha أريد أن أذهب وأدرس unë dua të shkoj në shkollë dhe të mësoj. دخل مالك Malikun il fasla. مالك الفصل وجلس على الكرسي وهو مريض. Ai shkoi në shkollë edhe u ul në karrige i sëmurë. ثم سقط على الأرض من شدة المرض. Pastaj ai ra në tokë dhe Nga vështirësia? Nga vështirësia e sëmundjes. Po. طلب المعلم الإسعاف لمساعدة مالك. Mësuesi thirri veturën e ndihmës së shpejtë për ta shëruar Malikun. Ta ndihmuar. Ndihmuar Malikun. أعطاه الدواء في المدرسة ولم يذهب به إلى المستشفى. Po, mjeku, mjeku ja dha. Mjeku ja dha Ilaçet në shkollë. Ilaçet në shkollë dhe nuk e çuan në spital. طلب منه أن يبقى في السرير 3 أيام. Mjeku tha që Maliku të rri në shtrat për 3 ditë. بقي مالك في البيت 3 أيام. Maliku qëndroi në shtëpi për 3 ditë. ثم جاء إلى المدرسة في اليوم الرابع. Dhe shkoi në shkollë në ditën e katërt. Ashtu. Mirë, thot. Tash أجب عن الأسئلة, përgjigju pyetjeve. كيف ذهب مالك إلى المدرسة؟ مريض. Po, ذهب إلى المدرسة وهو مريض ose وحرارته مرتفعة. مرتفعة. A fillojmë prej këtu, ذهب مالك إلى المدرسة وحرارته مرتفعة. ماذا طلبت منه أمه؟ أن يبقى في البيت هذا اليوم. طلبت منه أمه أن يبقى في البيت هذا اليوم. أن يبقى في البيت هذا اليوم. طلبت منه أمه أن يبقى في البيت هذا اليوم. ماذا قال مالك لأمه؟ أريد أن أذهب وأدرس. Dëshiroj të shkoj dhe Edhe të mësoj. të mësoj. أريد أن أذهب وأدرس. Madha hadatha li Malikin fil fasli? Saqata. Saqata ala al-ardi. Saqata ala al-ardi min shiddati min shiddati al-maradi. Është rrëzua në tokë nga vështirësia e sëmundjes. Min shiddati al-marad. Saqata ala. Limadha saqata Malikun pse? Min shid min shiddatil ard. Maradi. Min shiddatil marad është. Nga vështirësia e sëmundjes. Min shiddatil marad. ماذا فعل المعلم؟ طلب الإسعاف. طلب الإسعاف. لمساعدة مالك. E kërkoi ambulancë. ماذا فعل الإسعاف لمالك؟ أعطاه الدواء. أعطاه الدواء في المدرسة. أعطاه الدواء في المدرسة. ماذا طلب الإسعاف من مالك؟ طلب منه أن يبقى في السرير 3 أيام. أن يبقى في السرير 3 أيام. Të qëndroj në Qëndroj në shtrat 3 ditë. 3 ditë. ماذا فعل مالك؟ بقي في البيت 3 أيام. Qëndroi në shtëpi 3 ditë, بقي في البيت 3 أيام. متى أتى مالك إلى المدرسة؟ في اليوم الرابع. في اليوم الرابع. شلون اديتنا كاترت. Hajde sehla, lexona këto pyetje të përgjigjet. كيف ذهب مالك إلى المدرسة؟ Si shkoi Maliku në shkollë? ذهب مالك إلى المدرسة وحرارته مرتفعة. Maliku shkoi në shkollë me temperaturë të lartë. ماذا طلبت منه أمه؟ Çfarë kërkoi nëna e tij nga ai? طلبت منه أمه أن يبقى في البيت هذا اليوم. Nëna e tij kërkoi nga ai që të qëndrojë në shtëpi atë ditë. ماذا قال مالك لأمه؟ Çfarë kërkoi, çfarë i tha Maliku nënës së tij? Uridu an adhhaba wa adrusa. Dëshiroj të shkoj dhe të mësoj. Madha hadatha li Malikin fil fasli? Çfarë i ndodhi Malikut në klasë? Saqata ala al-ardi. U rrëzua në tokë. Limadha saqata Malikun? Përse u rrëzua Maliku? Min shiddati al-maradi, nga vështirësia e sëmundjes. Madha fa'ala al-muallimu? Çfarë bëri mësuesi? Talaba al-is'afa, thirri kërkoi ambulancën. Madha fa'ala al-is'afu li Malikin? Çka i bëri ambulanca Malikut? A'tahu ad-dawa'a fi al-madrasati. Ja dha ilaçet në shkollë. Madha talaba al-is'afu min Malikin? Çfarë i kërkoi ambulanca Malikut? En yebqa fi seriri thalathata ayyamin, të qëndrojë në shtrat për tre ditë. Madha fa'ala Malikun, çfarë bëri Maliku? Baqiya fil bejti thalathata ayyamin, qëndroi në shtëpi për tri ditë. Mata ata Malikun ila al-madrasati, kur u kthye Maliku në shkollë, fil yawmi ar-rabi', në ditën e katërt. Ashtu. Pjesa tjetër thot Iqra il qit'ate wa ajib Lexoj pjesën pastaj përgjigju. Ta'malu ummi fil bejti kathiran. Ta'malu ummi fil bejti kathiran. Nëna ime punon në shtëpi shumë. Tatbakhu al-akla, tatbukhu al-akla, e gatuan ushqimin, wa taghsilu al-malabisa, i lan rrobat, wa tunadhifu kulla shay'in fil bejti, dhe pastron çdo gjë në shtëpi. El yawma amilat ummi kathiran. Sot nëna ime punoi shumë, fa ta'ibat wa jalasat u lodh dhe u ul, wa lam tunadhif al bayta dhe nuk e pastroi shtëpinë. Arada abi an yadhhaba biha ila al mustashfa. Babai dëshiroi ta dërgonte atë në spital. Qalet la, ajo tha jo, ana bi khairin walhamdulillah, unë jam mirë, alhamdulillah. Ba'da sa'atin qamat ummi wa nadhafat al-bayt. Pas një ore, nëna ime u ngrit dhe e pastroi shtëpinë. Wal jami'u sa'adaha. Wal jami'u sa'adaha dhe të gjithë e ndihmuan atë. Hajde selam. Ta'malu ummi fil bejti kathiran. Nëna ime punon në shtëpi shumë. Tatbukhu al-akla wa taghsilu al-malabisa. Ajo përgatit ushqimin dhe i lan rrobat. Wa tunadhifu kulla shay'in fil bejti. Dhe pastron çdo gjë në shtëpi. Al-yawma amilat ummi kathiran. Sot nëna ime punoi shumë. Fata'ibat wa jalasat. U lodh dhe u ul. Wa lam tunadhif al-bayta. Dhe nuk e pastroi shtëpinë. Arada abi an yadhhaba biha ila al-mustashfa. Babai im dëshiroi ta dërgonte atë në spital. Qalet la. Ajo tha jo. Ana bi khairin walhamdulillah. Unë jam mirë alhamdulillah. Ba'da sa'atin qamat ummi wa nadhafat al-bayta. Pas një ore, nëna ime u ngrit dhe pastroi shtëpinë. Wal jami'u sa'adaha dhe të gjithë e ndihmuan. Ashtu. Hajde dikush, më lexon. Hajde. Ta'malu ummi fil bejti kathiran. Nëna ime punon në shtëpi shumë. Tatbukhul akle wa taghsilul malabise. Ajo gatuan ushqimin dhe lan rrobat. Wa tunadhifu kulla shay'in fil Tunadhifu. wa tunadhifu kulla shay'in fil bejti. Dhe Pastron çdo gjë. Dhe pastron çdo gjë në shtëpi. El yawma amilat ummi kathiran. Sot nëna ime e punoi shumë. Fata'ibat wa jalasat. Ajo u lodh dhe u ul. Wa lam tunadhif al-bayta. Dhe nuk e lau shtëpinë. Arada abi an yadhhaba biha ila al-mustashfa. Babai dëshironte që ta dërgonte në spital. Qalet, ajo tha, la, ana bi khairin walhamdulillahi. Jo, unë jam mirë, elhamdulillah. Ba'da sa'atin qamat ummi wa nadhafat wa nadhafat wa nadhafat al-bayta. Pas një ore, ajo u ngrit dhe pastroi shtëpinë. Wal wal jami'u sa'adaha. Dhe unë e ndihmova. Ashtu. Mirë, pyetje thot, men yunadhifu al-malabisa wa yatbukhu al-akla? El? El ummu. El ummu. Kush i pastron rrobat dhe gatuan bukën? El ummu, nëna. Kejfe amilet il ummu l-jeume? El ummu duhet jetë. Kejfe amilet il ummu l-jeume? Si punoi nëna sot? Kethiran. Kethiran, shumë. Limadha taibet il ummu l-jeume? Tunadhifu kulle shay'in fil bejt. Po. Liannaha amilet ngjashëm kethiran po. Madha fa'alat il ummu indama ta'ibat? Çfarë bëri nëna kur u lodh? Xhele Xheleset. Xheleset. Ul. Madha arada al abu? An yadhhaba biha ila al mustashfa. Ashtu. En yadhhaba biha ila al mustashfa. Ta çonte në spital. Madha qalet lehu al-ummu? La ana bi khairin walhamdulillah. Po, la ana bi khairin walhamdulillah. Jo, unë jam mirë alhamdulillah. Meta qamet al-ummu? Ba'da sa'ati. Ba'da sa'atin. Kur u çua pas një ore. Madha fa'alet al-ummu ba'da an qamet? Yatanadhafu al-bayta. Nadhafat al-bayta. Men sa'ada al-umma? Al-jami'u. Al-jami'u, të gjithë. Hajde Sela, po na lexon këto. Po. Men yunadhifu al-malabisa wa yatbukhu al-akla. Kush e pastra, kush i lan rrobat dhe e përgatit ushqimin? El ummu, nëna. Kejfe amilet amilet el ummu el jeume? Si pastroi nëna sot? Kethiran, shumë. Limadha taibet el ummu el jeume? Përse nëna u lodh sot? Sot? Li enne ja'melu kethiran, sepse ka punuar shumë. Amilet. Amilet kethiran, sepse ka punuar shumë. Madha fa'alet il ummu indama ta'ibet? Çfarë bëri nëna pasi u lodh? Xheleset, u ul. Madha arada al abu? Çfarë dëshiroi babai? An yadhhabu biha ila al mustashfa? Që ta dërgoj atë në spital. Madha qalet lehu al ummu? Çfarë tha nëna? La ana bi khairin walhamdulillah. Jo, unë jam mirë, alhamdulillah. Meta qamet il ummu? Kur u ngrit nëna? Ba'da sa'atin, pas një ore. Madha fa'alet il ummu ba'da an qamet? Çfarë bëri nëna pasi u ngrit? Nadhafet il bejta, pastroi shtëpinë. Men sa'ada il ummu? Kush e kush e ndihmoi nënën? El xhemiu, të gjithë. Tash. Këtu thot, uktubil kelimet el munasibe, shkruje fjalën e përshtatshme, i kemi këto anash thalathet e tre, el isaaf, ambulanca, mustashfa spital, bard, ftoht, ethe, Allah. Për shembull, kemi esh'uru bi bardin, ndjej ftoht, dhembje, ftohje, ethe, dhahaba Es'adu ila ila el mustashfa. Mustashfa Es'adi shkoi në spital. Spital. Akhadha ad-dawa'a fashafahu fashafahu Allah. Ashtu. I piu ilaçin dhe Allahu shëroi. Po. Ja'at sayyaratul sayyaratul is'afi. Is'afi. Erdhi makina e ambulancës. Ghaba sadiqi an al-madrasati thalathata ayyam. Thalathata ayyamin. Shoku im mungoi 3 ditë në shkollë. 3 ditë në shkollë. Ashtu. Edhe këtu kemi thotë sil bejn el xhumleti wa sura, thumma ktubi el kelimet el munasibe, lidh mes fjalisë dhe fotos, pastaj shkruaj fjalën e përshtatshme. Ne kemi dy këtu, bard edhe harare. Yash'uru Salihun bi hararatin wa bardin. Salihu ndjen temperaturë dhe eth. Sumejjetul jeume. Hazinetun. Aha. Ose thu, el-jeume saidetun. Saidetun, wa kanat amsi hazinetun. Hazinetun, ashtu. Sumeja sot është e lumtur. E lumtur. Dhe dje ishte? E mërzitur. E mërzitur. Ja, pra e lidhim këtu. Me kha edhe te. Ashtu. Akhadhat Nawaratu. Nawarja i mori, i piu. Dawae. Dawae, ilaçet. Thumma. Thumma, pastaj. Namet. Namet. Pastaj fleti. Fjeti. Bashkë. Me ba edhe elif. Rakibe Shauki fi sejjaratil Isafi. Isafi. Shaukiu. Hipi në makinën e ambulancës. Po. Wa dhahaba ila al mustashfa dhe shkoi në spital. Dhe shkoi në spital ashtu. Kemi me ha edhe me dal. Dal. Mirë. Pa jesh'uru Salihun bi hararatin wa bardin, Salihu ndjen temperaturë dhe ethe, Sumejetul jeume saidetun, Sumeja sot është e lumtur, wa kanat emsi hazinetun, kurse dje ishte e trishtuar e pikëlluar, akhadhat Nawaratu dawa'a, Nawara i mori ilaçet i piu, thumma namet, pastaj fjeti, Rakiba Shauqi fi sejjarati l-is'afi, Shauqiu hypi në ambulancë, wa dhahaba ila al-mustashfa dhe shkoi në spital. Mirë do thot, uktub thalathe xhumelin ala sura, shkruaj tri fjali lidhur me foton. Mund ta përpilosh, domethënë, shembull ti ia lën emën i djalit edhe babai i tij, ose si është smur, pastaj e ka thirr babai ndihmën e shpejtë, pastaj e ka dhënë ilaçet, pastaj e ka shëruar Allahu pasi ka pi ilaçet, po mund ashtu me tri fjali me përpilu. Mirë, mjaft, për sot po ndalemi këtu. Mos i harroni detyrat. Assalamu alaikum warahmatullah. Alaikum salam warahmatullah.